Вот аж то. А ты че не футболист, по-шамбул? Кристиану Роналду. Кристиану Роналду, по-малдив дальмун, на студиях не помфлутим, он по-че не ксесана? Йо-йо, веч таш, кшто си лейтар, се кшто йо, сам по-че. Э, Роналду, по-ки тоша май мин, са Шачирия? Шачири, Джака. Se ta shqipi përmend një fjallë në gjaka... Ta shme njerë më thonë, mos falti për futbol, se nuk e din cilë është lojtarë ma e mirë, kështë që ma njështë për flasës. Hajtë, është shamani gol gjakës, që është faletari. Që këtë qukë oki edhe këtu oki. Granit, gjaka, po jo, du më thonë vetë qërë. Qërë është faletari. Qërë. Me të majten, me pa... A, po? Që mos më krenu na me lojt. Jo, ti mos. Ja. Ato e në reklama. Qërë, që është ka golla zanë, njëti monitor aki, po ma mirë shkënë se dhe që ka bërë. Të përdo këtë ma madhe. Ani ma madhe, okej. A kje dhe një gollë të granitit, qërë, ba që është ka golla? Qërë, qërë, fab të rikë, kë këtu? Qërë, që është fab aki je bërë? Lëjtari mire. Që shqip. A ti shë kushtë organit gjata? Lejtari mirësh. Hajt që të ba atë bukuroshin e zanës, Ronaldon. Që është falit? Që? E upi këbë në allë. Që ka dhe dëmë ti? Që? Koku. Qënë herë shosë, zinë mi bo. Ama i bukur, bre. Da kemë të folë për futbolista, për bukurosha, kemi qërë. Qërë. Rogën 7-800 euro, e ka asë dini bëgullë. Qa, për shë? Jo me 500 në kësh. Thëj, Ronald. Hajt, a se gjina. A një, a se kom qëtë. Pa, se... Që, si gjak, original. Qa përshë në gatë? Pa, pra. Gatë, si gjak. Që një fotografi, ama që të Ronaldos më së gutë, të thonë. Bravo, hajt e shqyqe që e bori gullë. Që, thonë, shka do po thonë qëka? Oshtë në gjashë me granitin. Regullë dhe kënë jetë. Pse s'dole për shajtë Ronaldon? Askës, nuk është akt për t'u lavdruar. Okej. Bukurosh kjo, a? Hajtë një fotografi, të thuj, bëma i speciali foto Ronaldo së takshim, ama i bukur Ronaldo, a... Në qa vëdogët? Paj, ju mërë nuk qesë kajte. Hajtë përshku në rëtë, se të pelqe? Po, mërë si drita. Si drita, po, jam i vjetër për të une. Në fakt, Ronaldo, gjithmonë prej fëmi kur kom qene, kom përcjell prej Manchester United kur ka lujt. Dhe nështa ndikimi pak ajo mu përla me vlazën, sepse ata kanë qenë, njani është tifozi Arsenalit i zjarë, tjetëri Liverpoolit. Dhe onë gjithmonë kom pasë qef me kam përbalë t'yne, dhe okej, onë me Manchesterën. Edhe kjo konë një prej lutarëve, kështë Manchesterët. Edhe prej atëherë është që zahunisht të dhe që ka shku, e kom përcjell, normal është lutari, nështa më imin botë. Jo, më është fa maj mirë në botë. Po, më maj mirë se Messi është. Ronaldinho, këta dy t'i vënë në gjithë. Ata, okej, ata e në konë shumë atë vjetë. Imi ka folim për shijen e zanës. Dume thonë, që kjo si ma zanës është moshli maj mirë në botë. Ata është nështë ta maj mirë në botë, jo, është i mirë. Ty të pëlqenë. Hajtë granitin e kini janë granitin. Që e vla? Si e vla? Êshtë interesant, po ma vendosin fotën e granitës, kur bëjnë e statusës e kur shkruj diqka, po i qesin fotët e granitës tonë, po mendojnë që unë ja kam inoat këti ose diqka. Jo më? Për që ta e sante? Jo më, kom respekt madhe edhe për to. Normal më soj i joni, po... Njëtë sigur për Shaqirin, sigur për Dua Lipën, për Rita Orën, a se cili do shqiptarë që i thyen gjitha kufi, edhe buhet ikonë dhe e transmiton që ka jena na shqiptarë në vërtet dhe na promovën në mënyrën matë mirë, për më. Normal që na duhemi me dashtë dhe me përkra. O prasë, ajo. Kandaj edhe për gjakën. O facë. Respekt maksimak. Shumë shqiptar. Jo, për të vesë granit gjaka, o facë, bukërash. Të pojë, bukërash.